pa aty Ibrahimi e mban topin nga nën prapa, goditja shkon në rjet, Vesel Limaj. Kjo është Mateus Nera, më sakt braziliani, ai që ka çuar topin në rjet. Krasnichi. Bukur, Leiria. Vou ligar assim, Brezot! Cá, pau! Leira në dynë mardit Oxha e del fitues, shmang dhe imamin, zhvendos dhe qëndrës, pasimi t'i përdomin e kam bëllë. Ishte Taipi, Mateus Leira, kërkohet kombinim me Taipin, i mire të përdozom pas goditja, shkur jashtë. Portierit Tafas, për kraun tjetër skuadra e Kukësit me Mateus Leira, në mbrojtje braziliane, arrin ndërmjet me afër brenda zonës Mateus Leira, promovon goditjen prep Dej Sinani. Agim Ibrahimi, Shërbet, kapiteni, u dhe shtopin, topin në kranë në djath, Mateus Leira, ju në zonë, kjoj gjuajtje, ju në rinë gjej kuadratin, Mateus Leira, 25 jetë. Dragoshi, provon të arkë, vëroj Eni Imami, Mateus Leira, Eze. Mateus Lerës, në këtë duhet shpecie me qaqin. I thimë Mateus Lerës është brënda zonës, përmën goditjen vetë, nuk ka rrimë do të gjejë portën e Dej Sinanit.
rikuperon topin, dueli ti me Alan, edhe njerë Mateus, me këtë krosim në shtyllën e dytë, dje topin e vjuar, Agim Ibrahimi. Tek Mateus Lira, rrësimi timbër të zonës, ka rrindur për vjetë në kraun tjetër. Gurishta. Provon drejt kraut tjetër Marku, arrin ta mbyll Mateus Leira, I sak dhe nisë mapin e ti, braziliani, merë me vete tre kundështar. Lugja me këtë krosim, Mateus Leira, topi që derë për para, afrohet dhe Janku, largon topin, te I vje sansore, Stivian Janku. Për Ibrahimin, Mateus Lera, provon Çebe Perez, Ze, shansi mirë tashmë për skuadrën e Kukës dhe një tjetër Friday e Ze, është mjaft I fortë Arkini. Shumë se çfarë do të sjell pikërisht kjo mundësi. Në krosimi Mateus Lera, topi devijohet, ka goditje nga këndi. Taipi on shpeshherë me topa gjatë, Gjendim Taipi për Agim Ibrahimin. Mateus Lera, Ibrahimi. Mateus Lera mbyll diçka Lukman Hussein për një çast më pas se Ze. Në ti e mirë tashmë është Mateus Lera ka shqetësimin e ramit.